borrin e vogël të shtëpisë, mes luleve dhe perimeve që I ka mbjell vet, Xhejlane Mahalla kalon pjesën më të madhe të ditës. Tashmë me epitetin e gjyshës, përditshmëria e saj ndahet mes kopshit, nipërve e mbesave dhe kujtimeve të një jete plot sfida. Para shumë vitesh, në moshën 20 vjeçare, ajo erdhi nuse në fshatin Zaskok. Ishte një fillim I ri në një vend ku pothuajse gjithçka duhej të mësonte nga e para. Sot, thot se koha ka ndryshuar dhe bashkë me të edhe jeta e grave. Por për të kuptuar këtë ndryshim, Xhejlane e nis rrëfimin që nga fëmijëria e saj, kur varfëria ishte pjesë e përditshmërisë. Xhejlane Mahalla, fshatin Zaskok. E di më tetë që në kohën e kalume ka qenë një jetë krejt tjetër, po dojna tash më të kthy pak në kohë. A na tregon njerë para se mu martu që shikujton ato ditët e qiklisë që jënë thënë. Po ai së kur krejt atër ka posën ma jina konën ma t'izolun pak pi familje, se pisa kanë lonën së kur thot që dolin e shëtitën e kejta se atër jena konë ma të mbyllta. E që ta është lirima e modhe ka orë atër. Po ma mira ja ku o konë se që ta është I shkenë të bonë. Atër këna posë ma respekt ma shumë. Pritje ma të mirë këna posë se që ta është. Po më këthy me atë ku, apet me e mirë kjo ku është ka ordhen për treja, se për na mojë këna kry mojë misionin të në goti, për treja ma mirë. Atër ka posën ma skame, ma si që ta është I kitana, s'ki për krejt. E martuar në moshën 20 vjeçare, Xhejlane hyri në një familje të madhe, ku jetonin shumë antarë në një shtëpi. Sot, duke e kujtuar ato vite, ajo tregon sa e vështirë ishte të përshtatej me jetën dhe përgjithësitë e reja. Ja, me mëset jena martuar. Me mëset. Po mirë. E që shka qenë që ajo periudhë për ty, që ajo koha për shembull kur të kanë tregu që të ka orë koha mu martu edhe gjithë shka që shka... S'ka vit kërkush? A vit kur e ta një feju edhe kur gja, mos bëjshes u martu mirë. S'ka me kena pos bëllë, po tu arrit, mirë jina që ta shte. Kun posën 5 vlazni janë konë kur jam orë nuse, bjerën, 2 kunota, qika, mirë kena kaluën. Te që të mirë, probleme kur s'kena posë, asë s'kina, sukur që asë s'kina probleme kur me kunete me asë mirë. E në qëfar moshe jeni martu? 20. Taman, moshën e kun posën asë ri, asë taman. Para martesës kishte përgatitur pothuajse të gjithë pajën me duart e saj, një punë që kërkonte shumë mund, durim dhe sakrificë. Kina punu me grepe, me qiniste, këti kena bonë. A ke punu heq për me bo kështot qez për me pru këto? Po, qëshja, po, këti kum bonë, vëlla, I kum prunën. Kanë pru tani këta I prunshin dhe sene, se tani apet mi për të knena. Po kur erdhe këto, a e pat e fështirë tani mu ambientu me jetën këto? Bollë. Se ketë të dovë këmë këthyjen për 45 shkollë në ryshe krejt, në ryshet e boba, në ryshet e bure. Ketë dhe tjera sene, që shikim post e boba, të buri si kesha, që shishin të burit e nëna si kum posët, ketë të dovë ketë me ndryshuën. Atë ka arë ta një zërë, për shambull, me antarët e familjes, mu përshtat, mu ambientu, ndrimi familje. Te ju mësuve, te jase ka posën shtiro konën. Tani tu adaptu. Tani me, kur jam orë nusë, s'kum dit me gatuën, aty me njëherë u dovke me gatuën. Te ju mësuve, shtiro konë për mu botë, po që ta ashti mu më thonë, vja për gatuën, se kam problem për kur një sen. Atëra s'kum dit heq. Zdisha që qita një pite, vëgjë vetë isha vjera shkoj dikon me qika unë e vëgjë vetë. Shka me qitën, shka me bon t'jaf qita ljubve. E thëjva atë pite se që shme qitën. Ka dole keqe? E qka ju qite me hongër tare, këty në tjerve? Po I kisha një të njëre pasole, që e maru, ata vëqë më mësu për veti, që zdisha heq, kërkan se kisha aty, ta shë edhe nuk prisht, bëllëm se din heq.
Qysh ka shku pastaj jeta si nu, se po tregon që kur jo kanë qenë një bashkësi më e madhe familjare, sigurisht që ka qenë më e vështirë të sinu, se nashta qysh ka shku? Mirë. Ja, mirë. Tani dolin kunet në gërbet, atër ditë të i marrën kont. Ma mirë, ma si mirë, të qëtë mirë. Gjatë luftës në Kosovë, Gjejlani nuk pranoi të largohej nga vendi me fëmijët, edhe pse bashkëshorti kishte menduar të dërgonte në mërgim. Në shtëpinë e saj, në ato ditë të vështira, gjetën strehim rreth 120 persona. Me fëmije, me kunete, me krejt. Tani plus këjshia këto, arsin krejt, i në ato bu krejt. Pra fërsisht sa persona e një kanë që të regu Allah e thuj 120, pu. Që aty fleshëm, që aty ase, tani këna posën të migjës. Ata ka nejtë në nësëp gati të i dole në shkop. Stanë këves të i shkuna, të i që këto kanë pas nejtët. Kanë hongën, kanë pivjira, atër këna posë, kunet punëshin ase, se cilët mija ju dhonë ke pore, atë ke që zdi se ka po shkani bilën pore keni me viti. Më të isha ku kina me shku, të isha ki troqë. Po s'dijet e ke qysh na bjetë e ke, bilim të keni pore me viti. A edhe pore me pos me viti, shka me bon, kur s'kishesh... Edhe qysh jak një dalë me jetu gjitha ta persona që po të regon, plafërsisht 120 persona me jetu me një vend? Ja, ta veç mbrami e narshin. Veç mbrami? Veç mbrami, se cilin me nxes shkoj kina për shpia dhe vita. Kur u të bëjke natën zguzeshin me pritin, ase u të bëjshëm krejt troq. E pse mbrami e nërte jo? Po, të qënë. Se para militar që aty i kena posën, para të shkulla. Që aty i kena posën. Dhe ju e keni pas mine vogël në atë koha, po? Dvogël i kum posën. Ma dvogël i kum posë 4 vjetë që ajo komën. Edhe pse ishte kohë lufte dhe pasigurie, ajo kujton se nuk u mungoi buka, falpunës dhe asoj që prodhoni vetë. Familja kishte ushqim mjaftueshëm për të gjithë. A ka qenë e vështirë për ty për shembull në atë kohë rrethana lufte, bombardimesh, krismash, krejt anëve mu kujdes edhe për fëmijët një ton kohë? Po, ka qenën, po i na kujdesën krejt me burë, me krejt i kam atë s'kishëm shka me ase, krejt që atë kena pos, i dori kena pos atër mirë. A di që me bon, ase me dol me s'kame s'kena posën. Me ditë se shka me jiken, ase s'kena posën. Mirë jena konën, i dori kena posën, më kujdesën, ke pos me hongë, me pitën, asane, dhe s'ka mungu kur një sen. S'keni pas mungesë edhe pse kohë lufte, dhe më sa keni pas zonat kryesore. Ja, heq. Po të rekove që bashkërti ju ka thonë me dalë, po ju nuk i dalë jashtë Kosovës. Shkam vynë të isha. Unë i të isha, hajde të isha krejt po dolin, vëq na pse me nejtën këtu, hajde dolë me ketë. Ani të ke qonë, po ti nëri që atë dokumentat ase, delti me të mi shkam vynë të isha jeta mu pa tyve. Shkam vynë të isha. Po unë e zdijet asë, po zdijet, valbën të kam parasive ma mirë, me të mi me qëto tjena kejtë troqë. A i tani të isha hajde nashë dhe ti po dolë, më sashë po dolë. Ja tha unë e zvisel, shaj vene nuk vi. Ashe po rina krejt. Tani kur u vendos që unë bo marveshja, ja nesën so kërsimat, so se tani nga tha hajde quedi me, tash ja unë mos dalë. Kumë thoni herë që hajde dolëm s'ke deshtën, unë s'kum desht tash pa ty me dolën edhe ma, u kry tash kep, unë në zdalë tash. Unë dhe të mysin që tu se zdalë tash. Se nuk e ditëm që kanë bo marveshja ati, unë e tash ma nuk dalë. Që tu ka me najten, ka me dhanë jetën me të një me këtë që tu mos dalë. A të ishin mali, ku me shku në malë të shase? Në gjysë nautës, në 11.000 fjetë, nuk i qajtë minjen. Po na mysin, po letë na mysin. Skur këtë dy jonja që i kanë mysin, na mysin edhe një, shka me bo. A keni qenju Diego në shpia ju gjatë luftës? Ja. Ditën e shqirimit e kujton si një nga momentet më të paruashme të jetës së saj. Po qysh e kujtoni pastaj ditën e çlirimit? Se tregova që se keni di që është bo marrëveshja, keni menu që ka krisma. Ditën e çlirimit kur u morëm vesh atëherë, mo tani u shlirum. Ketë ma ndryshe pak. Mur frym. Edhe pse tregova që ka qenë këtu në afërsi serbë, do më thonë s'keni pas që ju kanë Diego se... Ja, sen këtu s'kanë bo. A se që, a sërbë, a se që, për sen këtu pari s'kanë bo sërbë.
Tash unë jam me thonë çka dojnë, apo s'kan prikën katon vetin, s'kan prikën. A ka pas tu sërb që kanë banua, po? Po që shia 70 shtëpi janë komën. Po që këja konën një zerc, pleshin tani asë, zerë. Këta janë tupi atë, në vata vasi, s'kan... As banor, sërbët që kanë qenë në vend, as do më thonë banor, as ata s'kan... Ja, të nas kanë vosen. Ja. Të nas kanë prikën, katon tuni s'kan prikën. Po tani sa u ka një fështira ajo periudha mas luftës kështu muri me këmbë nështa, murin gjallë për punë, për mbijetesë. Por na s'kena posë, i kena posë tanë ata. S'kena posë kur farë mu... Nive s'na kanë prikë kur gjo. Që të shpije kena posë... Po me punësim, pasaj ajo Mirë, me punësim tani janë nisën me punu, nëse ai burin punë qëteti s'ka punu kur. Me punë fushë. Me punë fushë, me kreqësi. Po të regove që para se me bujë intervistën që shumë ma herët ke gratë kanë hek një farforme ma shumë. Qysh ka ndryshu për shumë jeta për ty personalisht si zonja? Jeta për mu ka ndryshu në 100%. Mas pori, tisha këna laon në dur. Na barë, të ngrishin të i fërkojshe, mule mi zi, mule mi lau, mule ase. Që ta shti me maqina, tisha, me tenve, mi tiren, me rrim, me ase krejt atër s'ke posën, kur një sen s'ke posën. A është dash më marrë dhe me këto punë të fshatit, për shambull tokës, bashqës? Vjera i ka bo krejt këtu. Ja, vjerën e kum posën, krejt i ka bo vjera. Sa konë gjallë para 5 vitin a ka dika e sa ka multen, vjera i ka bo krejt. Unë e bukën e kum bo, këna posa një kofshtë të tuna, s'kena pos nevoj me pula, me qunsh, me këti kena pos tuna, dhe s'kena pos nevoj që me krejt. Po ta është e dim që bashkëshorti të regaj ma herët që ka edhe një pjesë në bjellon tokës, mirët, halem me këto. Do me thonë, a punën veç bashkëshorti akor, as kurin dimon edhe te na i sen? Ja, unë si ndimaj. Ja, unë si ndimaj, se s'kam... A me ko nevoj, a me ndimu po, pos... A i misrin e ase, i ko maqina që me një reni i kure, i... Po, për pora që i ka se i qeqëm në kash, na i thujna. Po, ka la mash në kash, ase po ta një bliti atë trokën, veç i e cilë atë prekolicën, se prekolicën i marrë ka të shpituj së tjilë, atë ta një veç e shtynë me, ase aja vete qëtë. E për pora po këna qitën. Ta është e dim që e bo dhe gjyshë, sa ka ndryshu jeta për ty me një pen e mesa? Mirë shumë. Mirë shumë. Po, ma ata i kam jashtë krejt. Qëta i kam qëtë me diku, ma kanë ta kish ma ngatë, ma... Mirë. Sot Gjelani është nën e 4 fëmijëve. Të gjithë jetojnë në mërgim, sa herë flet për ta, emocionet janë të forta dhe lotët nuk mungojnë. Shtirë balë, vëlla. Për qaj që se dhe. Kur të shkojnë, desh me ditë ku të shkojnë qatë ditë. Që i vinë për pushime ku të shkojnë, më duket edhe shpia rritet e... Siç. Për një 2 ditë hitë së më bëjë, së në zonë venë kërkon. Po ju a keni provu na herë me shku, a keni shku për shumë? Po, kum shku për në vizitë. Edhe që është dok jeta atje? Jeta atje, po i mirë, po si në shpituj më doke. Si në shpituj. Kur i rda këto në ryshe, i kisha senën, ta i bilim njën e ndjolli kam pa martu të kishka se, o dhe isha mirë, po... I njërës kur së të sjetë vetë me trup tonin, po të doke sen i huje. Kur heq. Kur. Po i s'kan vetën. Pas vetën këshin e ase, po s'kan vetën. Gjatë luftës, Gjelani Mahalla zgjodhi të mos largohej nga Kosova, sepse besonte se vendi i saj ishte pranë shtëpisë dhe tokës së vet. Sot paradoksi i jetës është se 4 fëmijët e saj jetojnë larg, në mërgim. Lufta nuk i ndau atëherë, por jeta i shpërndau më vonë. Mes kopshit që punon çdo ditë, kujtimeve që nuk zbehen dhe pritjes për t'i përqafuar sërish, Gjelani vazhdon të ruaj shtëpinë që dikur gumzhinte nga zërat e fëmijëve, e që sot gjallërohet vetëm kur ata kthehen, qoftë edhe për pak ditë.